Sonte në studio kemi të ftuar pastor Ermir Taja, mbi 25 vite në shërbes pastorale. Të qëndrosh në kohë fituese është tema jonë sonte. Familja në krizë, shoqëria po ashtu, po ne si besimtar, a kemi një rol, a kemi një përgjegjësi, ne kemi një mesazh shpresë, një lajm të mirë për njerëzit. Mirë se erdhe pastor. Mirë se të gjeta. Faleminderit që gjete kohën për të qenë këtu me ne sonte pastor. Trego pak si po ecën shërbesa pastorale. Në kishën tuaj, në zonën e Vorës, në Marika dhe jo vetëm. Po. Tani të flasësh për shërbesën tonë, të flasësh për Vorën, Marikën, të flasësh për 25 vite, është shumë, por unë do fokusohem më shumë në këto vitet e fundit për të folur për gjërat që jo vetëm unë si pastor, por edhe bashortja ime si mbështetëse, shërbestare në kishë, drejtuese, po kështu edhe besimtarë të cilët kanë dhënë dhe po japin kontributin e tyre në kishë aktualisht. Të gjithë këta janë pjesë e punës dhe veprës së Zotit në atë vend në fakt. Dhe me shumë krenari në Zotin edhe kënaqësi them se Perëndia është duke punuar në zonat tona. Në fakt, dhe ajo çfarë e ka bërë më të bukur veprën e Zotit në këto vite ka qenë se periudha e tërmetit, periudha e pandemisë, periudha e luftës, vështirësitë ekonomike, largimi i njerëzve nga vendi ka bërë që puna e Zotit të shtohet. Normalisht këto situata sikur e dekurajojnë pak kishën, në fakt, po edhe pastorët dhe drejtuesit, por të them të drejtë unë kam parë një vizion të madh të asaj që Zoti po vazhdon të bëjë dhe është duke bërë, okay, në këto zona tona. Dhe falenderoj Zotin për këtë gjë, duke filluar që nga ato shërbesat që ne kemi kryesore të ditës së diel, kur ne mblidhemi së bashku. Po, në cilën zonë mblidheni edhe në çfarë orare? Zakonisht ne mblidhemi të dielave si shërbes kryesore, adhurimi, lavdërimi, e mesazhi. Dhe këtë kemi ndarë një herë në Marika, një herë në Vorë. Dikur kemi pasur shumë më të ngarkuar me dy shërbesa paradite dhe mbasdite për t'i dhënë mundësinë njerëzve që nëse ata kishin lirshmërinë për të ardhur paradite, vinin paradite, nëse dëshironin të vinin mbasdite, vinin mbasdite, por edhe për shkak të distancës që është nga zona në zonë në fakt dhe por edhe vizionin tonë, sepse qëllimi jonë është të shikonim dhe të shikojmë kishat tona në independencën e tyre. Po. Okej. Okay? Kështu. Përveç shërbesës të kishës, pra njëherë në javë që mblidheni në dy vende të ndryshme, cilat janë disa nga shërbesat të tjera ku ju jeni fokusuar këtë kohë? Patjetër, fokus të madh ne kemi tek shërbesat e dishepullizimit, që janë janë zemra e shërbesës sime si pastor. Unë kam një fokus të madh për të investuar në fjalën e Zotit tek njerëzit e kishës. Ndoshta ata nuk e kanë mundësitë për shkolla, mund të jenë në moshë të madhe, mund të kenë vështirësi familjare, kështu që detyra ime si pastor është të mësoj fjalën e Perëndisë, të t'i thelloj ato akoma më shumë në shkrimin, në njohjen e Zotit Jezus, edhe t'i nxis ato që këtë njohuri, kjo dituri në shkrimin e shenjtë të mund t'a japin në shërbes tek njerëz të tjerë të bashkësisë. Kështu, një shërbes tjetër është ajo e lutjes, ne nuk e dajmë edhe pse ndoshta përgjithsisht në gjitha kishat shërbesat e lutjes nuk kanë numra të mëdha, nuk kanë numra të mëdha. Ajo është sfida që të mbidhen te kjo pjesë. Kjo nuk më dekurajon, sepse fjala thotë e dyja tre të mbledhur së bashku, aty jam mund, thotë shkrimi i shenjtë, kështu që Zoti është aty, por si të thua, është ajo është pika fillestare e një eksplozioni të madh të lëvizjes së frymës së shenjtë në shërbesa, në takime, në jetën e njerëzit, në punën ungjillizuese. Kështu që vazhdojmë me këto takime lutje që i kemi në fillim të javës. Gjithashtu vazhdojmë të kemi dhe studimet biblike në përshtëpia. Pra përveç studimet biblike në kishë, për njerëzit të cilët e kanë të mundur të vinë, kemi studime biblike edhe në përshtëpia, për njerëz të cilët e kanë të pa mundur të lëvizin në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër. Pra ju e vazhdoni shërbesën e personave me aftësi ndryshe? Pa tjetër, pa tjetër. Kjo është pjesë e fokusit ton dhe, si të thua, është ati vizionin që Zotin e ka dhënë prej vite e vite e vite.
Okay, dhe këtu jemi duke u përkushtuar mjaft, tani jemi biles jemi në prag zhvillimin e një kampi që ne kemi aftësinë e kufizuar. Prej 5 ditësh ne veçohemi në një vend edhe atje është ditore, kuptohet. Atje ne kalojmë më shumë kohë me këtë grup shoqëror dhe social njerëzish duke qëndruar në miqësi, duke biseduar, duke lutur, duke adhuruar Zotin, duke trajtuar një temë sociale që ata kanë nevojë dhe intereson, okay? Sikurse edhe atë mesazhin biblik që e kemi të pandashëm në këto kampe. Kështu që me që jemi në intervistë që njerëzit na shikojnë, inkurajoj ata personat të cilët janë në shtëpira dhe kanë këto probleme fizike, që të na kontaktojnë edhe të mund të vinë, okay? Të gjenë mundësin dhe të vinë, dhe më thëmë, në këtë kampë. Zakonisht ai organizohet mazdite nga ora 3:30 deri në ora 8 të darkës. Në çfarë zone? Kemi gjetur një vend të bukur në Marikaj, edhe i qetë me pyll, me një liqen dhe me ushqim bio. Sigurisht. Do jetë një kohë e bekuar. Po, kemi disa vite që zhvillojmë këtë kamp dhe gjithmonë ka pasur një impakt shumë më të madh dhe personat me zi e presin. Pastor, keni dhënë ndikim edhe kontribut të madh në komunitet. 25 vite nuk janë pak. Kështu që po të shohim, të hapim arkivën se çfarë keni bërë, ndoshta do të na duhet me orë të tëra të flasim. A mund të na bësh një përmbledhje, si ka qenë gjithë kjo eksperiencë dhe gjithë ky udhtim? Është vështirë që si pastor të mbash nëse mund të themi kështu në shpatulla përgjithsinë për njerëzit edhe si është të shpallësh ungjillin, lajmin e mirë. Shiko, kur Zoti dërgon, ai kujdeset dhe siguron çdo gjë. Duke filluar që nga fuqia, forca, dituria, urtësia, dhe kjo ka qenë lutja jone në fillim të shërbesës time pastorale. Së bashku me vitën Zot, na aftëso, na përgatit, na trajno, sepse do të na japësh ata të cilët ti je duke na i besuar që ne të kujdesemi shpirtërisht. Kështu që fillimi ka qenë i vështirë, si çdo fillim që është i vështirë. Por pastaj kur ti nisesh dhe jeton në një zonë si Vora, Marikaj, me njerëz të dashur, me njerëz të mirë, mjaft pikpritsa, sigurisht që ti fillon e ndjen veten tënde më komod. Okay? Por nga ana tjetër është e dallueshme që ka dhe opozit shpirtërore, e cila shpeshherë na ka zgjuar që të lutejmë më shumë, të agjërojmë më shumë, të nxisim besimtarët. Sigurisht jemi në zona ku 99% e njerëzve vinë nga një background musliman. Okay, me tradita po pa tradita. Kështu që gjërat nuk janë aq të lehta dhe nuk kanë qenë të lehta, por një gjë që na ka ndihmuar shumë ka qenë dashuria për njerëzit, dashuria e Zotit për njerëzit. Përfshirja jonë në komunitet. Pra nuk e kemi në veprim. Po, ndryshe dhe këtu inkurajo dhe pastora drejtues që punojnë në zonat vogla ose në qarqe të vendet tjera, them se kisha duhet jetë promotori kryesor i vendit. Dhe besoj që Zoti ka krijuar kushtet gjatë gjithë këtyre viteve që njerëzit të trokasin më shumë tek kisha se sa tek institucionet e tjera. Okay? Edhe të deklarojnë si që kam dëgju me veshtë mi nga njerëz që kam thënë me shumë zemër. Pastor, nëse kisha juaj nuk do ishte këtu, nuk e di se ku do t'a gjenim dimën, nuk e di se ku do t'a gjenim për kujdese, nuk e di se ku fëmijët tanë do ndjeshin më mirë. Okay? Kështu që besoj që kjo shërbes e Zotit pa tjetër që kërkon të mbjellësh me lotë, edhe pastaj të korësh me këngëzimi, sigurisht. Dikur ishte pamundjet përmendje emrin kish në Marikaj, ose në Varë, okay? Por tashmë njerëzit lirëshëm thonë, ju thonë fëmijëve, shko tek kisha, shko tek pastori, shko tek takimet e tyre, ose shko se tek kisha do të marrësh për kujdesje, se atje ka njerëz të mirë që të mirëpresin. Pra, puna kërkon përkushtimin e vet, kërkon kohën e vet dhe një element besnikërin. U mendoj që shërbesa e Zotit kërkon besnikëri.
Mund kemi shumë situata ku mund të zhgënjehemi, ku mund të mërzitemi, kur të shohim se si frutet e arira me shumë lutje, me shumë përkushtim, mund të humbasin, okay, mund të lëvizin diku tjetër, dhe ti dekurajosh dhe thua i gjop, më mirë po kthehem atje ku isha, edhe po shkoj në një kishe por i rahat, por jo, përkushtimi dhe besnikëria në Zotin ka bërë që ne të shohim frutet të vazhdueshme. Pastor, mban mend atë momentin, ke qenë djalë i ri besoj kur i the po Jezusit në jetën tënde, atë momentin kur mbyllë sytë dhe i dhe zemrën edhe jetën atij. Patjetër që e kujtoj edhe e kujtoj shpesh, në fakt. Dhe nuk e kujtoj vetëm prej fotografive, por e kujtoj prej besimtarëve të rinj që shpëtohen. Unë jam shpëtuar në një stinë në një kohë ku Krishterimi në Shqipëri sa po kishte hyrë, misionarët sa po kishin ardhur. Pas 90-s. Po, pas 90-s, domethënë, kanë qenë fruti i parë i shërbesave evangjelizuese që janë zhvilluar. Por takimin e parë me Zotin unë e kam pasur personalisht. Si? Ishte periudha ku u lejua feja dhe u hapën kisha dhe institucionet të tjera. Dhe unë nga tradita ime kam qenë miksuar, kam qenë edhe ortodoks, edhe mamaja bektashie nga backgroundi. Kështu që të dy prindrit e mi nuk e kishim problem, sepse ishin të arsimuar, ishin intelektual, ishin të hapur, ishin në punësa, po, dhe nuk e kishim problem të çështjen e besimit, por unë vet isha shumë kurios, dhe Shqipëria e 91-shit ishte në një kolaps të vërtet, sa shpirtëror, aq edhe material. Domthon dyqanet ishin bosh, shoqëria ishte bosh. Domthon kush kujton atë kohë kupton shumë mirë se në vend s'kishte asgjë. Asgjë për t'u vlerësuar. Dhe kjo ishte stina që Zoti e zgjoi tek unë dëshirën për të shkuar në një institucion fetar, në kish. Dhe atje pash disa gjëra të cilët dukeshin të rreqe, por shumë pa kuptim. Mirë po, në dalje të njërë prej këtij institucioni ku isha, kishte disa libra të krishterë. Dhe ndër to ishte një libër ungjëllizues, ungjëllor. Po, dhe ti e more për ta. Dhe, po, quhej një letër për ty. Edhe më bëri shumë përshtypje, sepse ishte në formën e një zarfi. Edhe thash, çfarë është kjo? Okej? Okay? Në atë kohë letrat vlerësoheshin shumë, jo si sot, dhe që jam me mesazhe dhe një letër për ty. Edhe isha vetëm 19 vjeç. E kam marrë dhe kam lexuar disa herë. Dhe në fund kishte një lutje për të ftuar Jezusin. Tani unë nuk kisha kuptuar shumë nga ato gjëra që thueshin aty, por bëra një lutje të sinqertë në shtëpi. Më pas dikush më ka ftuar, edhe më ka treguar kishën e parë, të mbledhurit e parë të besimtarve, në kishën e parë. Atje kam dëgjuar eksaktësisht ungjillin dhe fryma e Zotit ka hapur zemrën time për t'ia dhënë zemrën Jezus Krishtit. Edhe me një, them se patjetër që toka e zemrës time ishte shumë e hapur, ishte shumë e butë, ishte përgatitur nga Perëndia për të pranuar mesazhin e shpëtimit. Dhe kur mendoj se sa e vështirë ishte jeta ime. Unë kam qenë shumë kohë me artin, që nga mosha 5 vjeçare, unë kam qenë marrë me artin, me muzikën, me violinën, dhe kam qenë një person shumë i disiplinuar në jetën time, por edhe familje më kishte disiplinuar shumë. Duhet isha duke studiuar 4-5 orë në ditë për të arritur disa synime, dhe sigurisht kjo pati ndikimin e vet, sepse kishte izoluar jetën time, kishte bërë që të isha izoluar nga shoqëria edhe nga marrëdhënia me njerëzit, dhe kur gjeta kishën e parë, Zoti e preku zemrën time fort për të më treguar se ai është dashuri edhe që ai na do pa kushte edhe na më pret ashtu si që jemi. Po, dhe pati një plan, një thirrje për ty, si pastor. Amen, po, dhe jo shumë lark nga e kohë, do shta 3-4 javë, unë kam nisur të shërbej në shërbesën e adhurim lavdrimit. Po, fillimisht, shumë i ri në atë kohë. Pastaj kalove në shërbes pastorale. Po. Pastor, le t'i kthehemi pak situatës aktuale në Shqipëri, ti ke krijuar një familje të shëndetshme,
kaq vite në shërbes, siç e theksova në shërbes pastorale. Duket sikur familja shqiptare kohët e fundit është në presion, është në krizë, është e sulmuar. Në fakt, po në habisin me disa propozime të disa ligjeve që janë në diskutim e sipër, si që është aji për lejimin e prostitucionit Shqipëri, është edhe propozimi tjetër për projekt ligjin e surrogatis e të tjerë, dhe duket si kur shoqëria ju është rrezik, duket si kur kodet e moralit janë prekur, po preken, edhe do të preken, edhe më shumë, çfarë mendimi keni rreth kësaj, cili duhet të jetë qëndrimi ynë si besimtar edhe pozicioni ynë në këto kohë? Patjetër, unë besoj që çdo besimtar duhet të ketë një qëndrim biblik në radhë të parë. Një qëndrim të cilin ai e beson, një qëndrim i cilit ai e ka mësuar në bashkësi, një qëndrim edhe lideri gjithashtu, sepse jemi besimtar, por jemi edhe lider. Okej, jemi drejtues, edhe në këtë rast në pozicionin tim si pastor, them se situatat kanë agravuar jashtë mase. Pra, ndoshta ne shohim rezultatin e gjërave në këtë kohë dhe e di që zemra e Zotit është e trishtuar shumë kur ai sheh se si njerëzimi po shkon, se si edhe shoqëria jonë në Shqipëri është duke shkuar mbas globalizmit, shoqërisë globale. Okej, por kjo nuk është një situatë që e ka piknisjen këtu. Kjo është një situatë që e ka piknisjen që nga momenti që Shqipëria u hap. Dhe lavdi Zotit që Shqipëria gjithashtu u hap për Ungjillin në mënyrë që njerëzit të dëgjonin, të besonin dhe nga ana tjetër të ishin të përgatitur në fjalën e Perëndis. Okej? Për të pasur familje të qëndrueshme, për të mësuar, për të pasur martesa të qëndrueshme. Ne jemi në një situatë tani që patjetër duhet të kemi një zë. Dhe unë e di se disa individ tani kanë këtë zë dhe është gjë shumë e mirë, është gjë shumë e mirë. Por unë besoj që duke parë së pari në shkrim pastor dhe drejtues apo vetë Jezusin, në mënyrën se si ai reagoi ndaj shoqërisë, them se gjëja më e rëndësishme që mund të bëjmë në këtë kohë është të mësojmë familjet tona. Të mësojmë drejt familjet tona në të vërtetën e Perëndisë, në vlerat e familjes së shëndosh, sepse mendoj që duke u marrë me gjëra të tjera, pra duke u marrë me këto, le të themi, prekupime sociale, ka mundësi që të harrojmë familjen e besimit. Ka mundësi që të lëm pas dore kishën e Zotit. Si barinë e duhet jemi të, jo vetëm të interesuar, duhet jemi të përkushtuar të njohim delet dhe të investojmë edhe në këto pika të rëndësishme me të cilët njerëzit brenda kishës mund të atakohen. Po, pra kjo është edhe një farë balance, që duhet mbajtur, tjetër, por edhe duhet dalim jashtë mureve të kishës, apo jo, zëri ynë. Shiko, në historinë e kishës kemi parë shumë burrat besimit, të cilët kanë dalë për çështje aktuale dhe kanë sjellë zërin e Zotit, kanë sjellë të vërtetën e Perëndisë, shpeshherë edhe në një gjuhë sociale, në mënyrë që njerëzit ta kuptojnë se pse ne i mbrojmë këto vlera të rëndësishme. Padyshim, por këta kishin një thirrje speciale dhe gjithashtu ata kishin mbështetjen e një komuniteti të tërë, jo vetëm të një grupi njerëzish. Okay? Pra dua ta theksoj këtë gjë që së pari kjo është një thirrje dhe e dyta fokusi ynë si pastor është të mësojmë më shumë kishën. Sepse duhet të mbrojmë, ne nuk mund të dalim këtë lloj agjende. Kjo është një agjendë e frymës së antikrishtit, e cila ka mbritur në Shqipëri. Okay? Dhe kur ka mbritur në Shqipëri, mund të mbri dhe në dyert e familjeve tona. Okay? Dhe nëse ne nuk kemi duke kujdesur për shtëpit tona, nëse nuk kemi duke kujdesur për fëmijët tanë, nëse nuk jemi duke mësuar kishën dhe fëmijët e kishës sonë, okay? Kjo e shton akoma më shumë rrezikun. Ne e dim fundin e gjërave. Okay? Ne po shkojmë drejt një kohe që Bibla thotë është koha antikrishtit. Apo jo? Por na bën përgjegjës për çfarë? Patjetër na bën përgjegjës për shumë gjëra. Të lutemi, na bëm përgjegjës të ndikojmë tek shoqëria dhe atje ku ne kemi zërin, për shkakun unë si pastor, e kam zërin e Zotit për mjaft çështje kur Perëndia hap portën për të bërë këtë gjë. Okej? Okay? Padyshim.
Por gjithashtu është të lidhur këtë me unitetin e përgjithshëm të trupit të Krishtit. E sa e rëndësishëm është ky unitet, sidomos edhe në këtë kohë. Unë besoj që është jashtëmase e rëndësishme. Dhe besoj që personalisht jemi sinqert, trupi I Krishtit në Shqipëri nuk e ka atë unitet. Ne e pëlqejmë, e duam ta kemi atë, okay? Përpiqemi ta manifestojmë në një mënyrë të sforcuar, por frymërisht ne e kuptojmë që jemi larg. Dhe ndoshta kjo na bën më të papërgatitur, jo vetëm për një situatë si kjo, por edhe për situata të tjera. Prandaj sjellja së bashku në aspektin frymëror, sjellja së bashku jo vetëm në mendim, Nela, se ne jemi plotësisht dakord që jemi përpara një mëkati të madh. Okay, jemi përpara një tragjedie sepse po goditet në embrion familja ose çështje të tjera që prek e ti, okay? Patjetër, por në qoftë se nuk jemi në një mendje, në qoftë se së bashku nuk dalim në këtë luftë frymërisht, në qoftë se ne nuk kemi dashuri për njëri tjetër, në qoftë se ne nuk respektojmë autoritetet që Perëndia ka vendosur në këtë sistem ku ne së bashku lëvizim si trupi Krishtit, atëherë ky unitet do shpaloset në mënyrë shumë dobët. Okay? A beson ti se Zoti do ta mundsoj ose do t'i aftësoj gjithë drejtuesit e kishave që të ndryshojnë e të jenë së bashku në unitet? A beson që Zoti është duke punuar që për të ndërtuar kishën që ai dëshiron, për ta lartësuar kishën në Shqipëri, e kam fjalën? Unë them se Perëndia jo vetëm po punon tani, Perëndia ka punuar. Okay? Që nga momenti që ai ka thirrur drejtues e lider në Shqipëri për të udhëhequr kishën. Dhe dua të them se në kohë shumë të bukura dhe të veçanta, përgjatë historisë 30 vjeçare, historisë pionere të kishës shqiptare, ka pasur kohra ku pastor dhe drejtues kanë qenë në një mendje plot zjarr, në unitet, në përulësi ndaj njëri tjetrit për të shërbyer, duke manifestuar vërtet atë që është biblike. Kështu që besoj që një stinë e re do të vi, pa dyshim, një stinë e ti do të vi, Amen. Por zakonisht stinë atila vinë nga ngushtica. Vinë nga ngushtica dhe unë ndjehem shumë inkurajuar nga nisma gjithmonë të vllazërisë ungjillore për të qenë zëri I kishës shqiptare pikërisht në kohën e duhur. Edhe pse nga njëherë duket sikur dhe themi qerja lëviz nga dal, okay? E vërteta është që për çështje të mëdha ka nevojë për urtësi. Ka nevojë për të dëgjojmë njëri tjetrin. Ka nevojë të marrim një mendim, ka nevojë të marrim eksperiencën e kishave jashtë. Fenomene të tilla për shembull që po ndodhin në Shqipëri përpara ka ndodhur në Angli, ka ndodhur në Amerikë, okay? Dhe sfidat e pastorëve kanë qenë të mëdha. Kupton? Kështu që besoj që komuniteti ungjëllor me përfaqësimin e tij dinjitos, jo të përsosur, dinjitos, po bën një punë shumë të mirë në këtë pikë. Dhe ne duhet ta mbështesim, madje inkurajoj edhe ata pastor që kanë tendencën të lëvizin vetëm, okay? Që të jenë mbështetës, sepse Perëndia vlerëson unitetin. Edhe ai do të na japë akoma më shumë fitore kur ne qëndrojmë së bashku. Po. Flasim pak për besimtarët e krishterë sot që janë duke u sfiduar, cili duhet të jetë pozicioni i tyre edhe në marrëdhënie me Zotin, sepse shpeshherë kemi theksuar që kjo është një pikë kyçe për të ecur përpara. Vëmë re pastor një fenomen që shpesh besimtarët janë mësuar që fjalën e Zotit e cila ju servirët përmes faqeve online, përmes internetit, mjaftohen ma të pjesë. Çfarë mendimi ti? Shiko, nëse ne e gjejmë veten tonë diku, qoftë ky dhe interneti dhe inkurajohemi nga një faqe e krishterë që jep vargje, jep devocione, unë nuk them se ka në një gjë të gabuar, por personalisht besoj që si besimtar ne kemi nevojë të nxitemi dhe të zhvillohemi me një intimitet personal me Zotin. Nëse ti nuk e ke këtë intimitet personal, këtë kohë të veçantë me Zotin në shtëpinë tënde, e ke në mënyrë elektronike apo e ke në një mënyrë
letër, pak rëndësi ka kjo. E rëndësishme është që ti të kesh kohën tënde të shenjë me Perëndin dhe mos presësh që dikush tjetër të t'jap kohën e ti për ty. Kjo është shumë rëndësishme. Unë vëre që njerëzit shpenzojnë kaq shumë kohë në internet dhe gjithmonë presin, ndoshta edhe tek ai profilim. Kam njerëz të cilët lexojnë shumë ato devocionet apo vargje ose temat saktuara që trajtojnë. Po, që janë në bekim në fakt. Po, lavdi Perëndis. Dhe kjo është një arsye pse janë vendosur aty në fakt, por kjo nuk zëvendëson kohën me Zotin. Vërtet. Kjo nuk zëvendëson kohën me Perëndin, e cila është e shenjtë dhe duhet jetë e veçuar për këdo, pavarësisht se sa angazhime ke gjatë ditës, mund të jesh nën, mund të jesh e ngarkuar me punë, ke një shef që të mban nga mëngjesi deri në darkë. Pra, ke plot gjëra për të bërë dhe thua dëgjoj, nuk jam gati të dëgjoj. Po në qoftë se ti shkon te interneti, te faqja e dikujt dhe atje lexon, ndërkohë që ti vet, duhet të mbushesh. Duhet të mbushesh shpirtërisht, atëherë unë them se nuk është mënyra e duhur në këtë lloj formë, do jetë shumë e cekët gjithmonë dhe kur të vi vala, ti gjithmonë do ndihesh i lëkundur dhe i pasigurt. Një vërtet. Madje me që jemi të kjo bisedë, pastor, po bëja një eksperiment me veten time, duke qenë se dëgjoj vazhdimisht të thuhet që rrjetet sociale janë një vjedhës i heshtur ose i fshehtë i kohës tënde. Dhe vendosa thash do të bëja gjërim një javë nga rrjetet sociale, thjesht vetëm mund të futen për çështje pune në faqet që më duheshin. Dhe po shikoja që në fakt më doli koha edhe për gjëra tjera, për të kaluar më shumë kohë me Zotin, për të mbyllur gjërat e mia të punës, përditshme. Dhe vura re që është e vërtet ajo që rrjetet sociale janë duke na marrë kohën tonë më të madhe me Zotin, kohën e familjes dhe tjetës tonë përditshme. Pastor, në këto kohë ne në fakt si besimtar, përveç se ne duhet bëjmë pjesën tonë, po lutemi, po besojmë, duhet jemi edhe shembull në mënyrën se si jetojmë jetën, por shpeshherë Bibla thot që nuk janë vetëm fjalet e nevojshme, por duhen edhe vepra. Dhe gjithmonë Perëndia fjalën e tij e ka shoqëruar edhe me vepra dhe Bibla flet për këtë. A mund të na tregosh ndonjë dëshmi çfarë Zoti ka bërë në jetën tënde, sepse kjo na jep zemër dhe shtysë që po Zoti ka vepruar. Vepron edhe do të veproj. Patjetër, shiko, nëse besimtarët do ta heqnin letrën drejtuare e letrën e Jakobit në Bibël, ku sigurisht që besimi duhet të prodhojë vepra, atëherë në fakt kemi hequr një pjesë të rëndësishme të shkrimit. Jezusi vetë tek Gjoni 15 tha që duke qëndruar tek hardhia do të japim frut. Okay, pra, çfarë është fruti? Jashtë pikërisht ajo jetë e përëndishme që ne duhet ta jetojmë çdo ditë. Duhet ta jetojmë çdo ditë dhe që njerëzit ta shohin ata. Unë besoj personalisht që shëmbuj ka sa të duash nga jeta ime. Duke filluar që nga marrëdhëniet familjare. Ne kemi qenë të ekspozuar shumë në zonat ku jemi. Dhe vazhdojmë të jemi të ekspozuar mes njerëzve. Pra nuk jemi si disa që shkojnë në një vend, mbarojnë shërbesën edhe pastaj kthehen në shtëpitë e tyre dhe askush nuk i njeh ata. Ne kemi qenë gjithmonë me ta, në dobësi edhe në sukses në fakt. Besoj që një sfidë e fortë për mua kanë qenë koha kur vajzat tona po rriteshin. Pra ishin diku 12-13 vjeç dhe tani po hynin në një stin apo kapitull të ri të jetës së tyre. Dhe kjo si ishte e lehtë për ne, sepse ne ishim mësuar t'i kishim aty. Ne ishim mësuar padyshim jo që t'i kontrollonim, por ishim mësuar që çdo gjë të rrotullohej drejt një zone të vogël. Mirë po, ja që Zoti kishte diçka tjetër, edhe dan nga dalë ai po i përgatiste vajzat tona të lëviznin drejt Tiranës për të nisur një jetë tyre personale. Okej? Okay? Dhe kjo ndodhi shumë shpejt, veçanërisht me Ruthin, se ajo ishte 3 vjet, dhe është 3 vjet përpara Kornelis. Dhe kjo ishte një sfidë për ne. Çfarë duhet të bëja unë? Duhet të si duhet të reagoja? Çfarë këshillash duhet të jepja? Si duhet isha e prindi i mirë dhe i bekuar që duhet
ndikoja tek vajzat e mia. Shiko, tani flasim si kam kaluar, por them se kjo ka qenë një përvojë e vështirë, sikur se dhe për disa pastor apo për drejtues të tjerë. Por di të them këtë gjë që duke I sjell gjërat tek Jezusi. Së pari dhe duke këshilluar me fjalën, por dhe me burra të pjekur në Zotin që kanë kaluar këtë situata, Zoti më ka ngushëlluar, edhe më ka dhënë shumë forcë, më ka dhënë shumë urtësi dhe një mënyrë praktike të të bërit të gjërave. Vërtet unë falenderoj Zotin, e di që disa prindër e kanë vështirë t'i lëshojnë fëmijët e tyre. Okay, duan t'i mbajnë gjatë gjithë kohës, qofshin këta dhe drejtues. Unë inkurajoj këtë gjë që ka një fazë kur ne vërtet jemi ata barinë që qëndrojmë pranë deleve shumë pranë, por ka një fazë kur ne duhet të hymë në mentorim. Dhe atje ne të jemi ai prindi kujdesshëm që tregon dashuri, tregon për kujdesje, tregon respekt ndaj vendimeve të fëmijës, e mirë kupton, e dëgjon dhe gjithashtu e mbështet në të gjitha hapat pozitive që vetë personi ka. Dhe këtë e ndaj me shumë zemër dhe me shumë respekt edhe falenderoj Zotin që dhe vajzat kanë mirë pritur këtë loj Këtu ke parë dorën e Zotit, tek pjesa tek sfidat e prindërimit. Patjetër. Shiko, ti je pastor, ti kujdesesh për një tufë njerëzish, okay? Qofshin të rinj, qofshin burra, qofshin gra, edhe nganjëherë familja duket sikur kalon pak më mbrava. Por ja që Zoti më ka tërhequr vëmendjen në këto kohra që vërtet jem më pranë tyre. Po. Pastor, mban mend ndonjë dëshmi se si Zoti ka vepruar në jetën e dikujt që ti njeh, qoftë në komunitet apo antar të kishës, që thua po ka qenë Zoti këtu. Dora e ti. Amen. Vitin që kaloi, ne kemi pasur dy persona. Njëra ishte besimtare prej disa vitesh dhe vuante nga kanceri. Po. Dhe për 6 vite, kjo grua ka dhënë një shembull të papar të jetës së besimit. Dal nga dal, sëmundja i kishte marrë pjesë të trupit, nga sipër e poshtë. Por në mënyrë të mrekullueshme, sigurisht kur them në mënyrë të mrekullueshme, them me lutje dhe inkurajim edhe studim për kushtim të qëndruar i pranë, kemi parë këtë grua në kish, deri në fund të jetës së saj. Kemi parë këtë grua që dy javët e fundit, që ishte shumë rënd, ajo nuk e kaloi sëmundjen, po kalojnë për ecim me Zotin. Kjo grua ishte gjatë gjithë kohës në krevat. Dhe na merte në telefon si mua dhe vitën dhe thoshte, pastor, kam nevoj për lutje. Merte në darkë, pastor, kam nevoj të vish bashkë me vitën për të na inkurajuar me një fjalë nga Zoti. Kam nevoj që merre kitarën të adhurojmë Zotin bashkë. Dhe e kemi përcjell këtë grua duke qëndruar pranë në adhurim edhe në lavdërim. Të them të drejtën, unë kam përjetuar ngjarje të ngjashme me njerëz të tjerë, por jo kaq pranë, duke shoqëruar deri në kalim. Por ka qenë hir i Zotit që ne të merrnim një përvojë dhe një mrekulli të tillë, ku njerëzit, edhe pse janë në dhimbje dhe në vështirësi, shohin lavdinë e Perëndis. Ka shpresë për ta. Pran tyre. Tani ndoshta dikush e mund të thotë dgjoj, po çudi, nuk pe shërim, pastor. Jo, jam lutur edhe për shërim. Jam lutur. Por mrekullia e Zotit më befasoi, çfarë? Që të shihja një njeri, një besimtare në Krishtin, që të qëndronte deri sa mbylli syt duke lavdëruar Perëndin. Madje kishte në një moment që edhe ne ishim shumë të prekur bashkë me vitën,
Edhe ndalonim për një moment dhe ajo thoshte, pastor, mos ndalo, adhurojmë Zotin bashk. Ka që fort ishte kjo grua në besim. Ka që fort ishte për para kësaj situata edhe faktit që pas dhimbjes vjen gëzimi, vjen fitoria, vjen jeta e pasosur. Haleluja. Pa dyshim që ne duam njerëzit që të shojnë mrekullinë e Perëndisë edhe fizikisht këtu në tokë. Dhe kanë parë. Dhe e kanë parë, pa dyshim. Unë besoj këtë gjë. Por Perëndia po më tregon diçka tjetër. Le të fokusohemi më shumë tek gjërat e përjetshme. Lazari u ngjall, po Lazari vdiq prapë, fizikisht, apo jo, për të parë Zotin në lavdi. Kështu që me një shpresë të tillë, edhe pamarësisht një realiteti të tillë si ky joni, le ta lejojmë besimin. E ta lejojmë Zotin të na sfidoj në hapa të tillë, sepse do të mrekullohemi më shumë e do të inkurajohemi. Dhe ajo gjë që po mendoja në ato momente ishte, Zot, a do isha unë kështu si kjo grua? Duke qëndruar kaq e fortë në Zotin deri në fund. Po mësoja. Kështu që lavdi Perëndisë, lavdi Zotit, dikush tjetër përsëri. Shikoni, ndoshta kjo ishte një stin për ne të përgatiteshim në një formë të tillë, sepse ndoshta nuk e kishim kaluar në një herë. Dhe Zoti gjithmonë ka stin në vetë për gjërat e ti. Një njëri tjetër, prapë në komunitetin tonë, buri një gruaje besimtare në kishë, a i gjithmonë ka qenë i mbyllur për Zotin. Sa e takoja, shfaqte ato frymën ateiste të gjërave. Por javën e fundit më thëriti në shtëpi. Për mes gruas ti edhe thot, pastor, nuk ka ardhur këtu të shtëpia të lutesh për mua. Patë një ndryshim me njërë. Kështu që kam shkuar, i surprizuar, edhe jemi lutur për ta, edhe ky njeri ka hapë zemrën për Zotin. Ishte të mamë si ai mëgatari në kryq, ke vërësyrë që dhe pak edhe do të alinte këtë jetë fizike, por shkoj shpëtuar. Lavdi Jezus. Shkoj shpëtuar. Dhe këtë e shija të fytyra e ti. Këtë e shikoja të mënyra se si ai për cilë të fjalet. Fjallën e shpresës, fjallën e jetës pasosur. Këto janë disa prej gjërave, po sigurisht ka shumë. Edhe nëse do vazhdojnë të gjatë kjo emision, pa tjetër që do kisha akoma më shumë të shvi. Dhe për të mbyllur, pastor, lutja juaj për Shqiprinë? Ha, lutja ime për Shqiprinë. Lutja ime për Shqiprinë është një vend që ka në zemër dhe synon për përjetësinë. Edhe pse po synojmë për Evropë, po synojmë për kushte më të mira materiale, zemra ime lutet fort që ky vend të ketë një synim shumë më të madh. Të njoh Krishtin, të njoh dashurinë e Zotit, të njoh thesarin e qellit. Edhe ta marr fort atë për të pasur një identitet që nuk do të na zhgënjej kur. Po, shqiptarët të njohin Jezusin. Amen. Të falenderoj, pastor. Kënaqësi. Suksesën shërbesën tuaj. Faleminderit gjithashtu edhe për ty. Ishte kënaqësi. Kemi ardhur në fund të programit, miq, na ndiqni në YouTube, në TV7 për të gjitha intervistat dhe na shkruani për impaktin, çdo inkurajim që merrni, por edhe na sugjeroni ose ndani me ne edhe dëshmi nga jeta juaj. Kalofshi bukur, takohemi të shtunën e ardhshme.